se besimi është një drejt themelore e jetës. Kryegjyshi botror Bektashian Haxhi Dedeit Bond Brahimaj është nderuar me titullin qytetar nderi në qytetin e Vlorës. Gjatë një ceremonie ku të pranishëm ishin figurat jetës publike, Baba Mondi u vlerësua për punën dhe kontributin e tij në shoqëri. Kryegjyshi botror Bektashian e shfrytëzoi rastin për t'u drejtuar një thirrje shqiptarëve që të mos largohen nga vendi. Faleminderit të gjithëve për këtë ditë të shenjtë për mua. Do t'ja përfundoja me një shprehje të Imam Aliut. Jeta përbëhet nga dy ditë, një për ty e një kundër teje. Edhe një mesazh të shkurtër kam për të gjithë shqiptarët, që mos ta lënë këtë vend të bekuar, ku të parët tanë dhanë jetën, dhanë gjakun, dhanë mundin, dhanë gjithçka. Edhe në këtë ceremoni, Baba Mondi përsëriti mesazhet për paqe, vllazëri e tolerancë.